Serbe i kanë. 900.000 shqiptarë e kanë marrë nënshtetësinë serbe. 900.000 shqiptarë mas lufte e kanë marrë. Jam, unë e di mirë shka jem ka thënë. Krejt dosjet i kanë Bondsteel. Se Bondsteeli nuk u maru për bomba atomike, po u maru për qëta Bondsteeli. Unë këtë shumë përkrohi. Unë vjen keq ti mua përkrah, përkrah ti përkrah e sa në tua. Nga, tjetra, Llapjon tu, i nalë. Ku jemi dëshpru? Po s'po ngojnë o mus. Ku jemi dëshpru? Kur unë i një njerëz, invalid rrejshëm, 20.000 invalid rrejshëm i në Kosovë, e në për Shqipni. Del thët, na vje kesh, o Hashim Thaçi, këta i nuk janë t'i bënir Hashim Thaçi, di thët, qysh na le mi vra shpionat, kush mu të jeti mi vra shpionat? Kush mu të jeti mi vra shpion? Kush, ku e din ti kush është shpion? Ku e din? Unë babën e kum pa shpion. Qysh e kum pa shpion? Kur më ka përcjell baba mu në luftë, nëna jem i tha, në kosh burr, prej hajde me djalë tonë në shkojmë luftë. E baba rrek atje. 62 vjeçar o kon baba në atë kohë. Kur rusin e takoj unë, i thon gazetar, ku po shkon, where you going? Tha, po shkoj me myt shqiptar. Tha, koke plak. Tha, I can't walk, I know how to shoot. Nuk di, nuk muj me hec mirë, po di me gjujt, me vra. Me vra shqiptar, 74 vjeçar, vjen rusi me vra shqiptar. E baba jem, shkojnë e palohet aty, ai tjeti, ai tjeti. Kërkon se kom temin, kërkon. E kom gjakun, ata që kanë një kon me kra e me push në dorë, ata i kom vllazën, i kom gjakun jam, e mbroj me fanatizëm. E deshta me unë për shtatë të Haradinit Ramushit. A të kujtohet Ramush Haradini ku të kanë leon, vetën që ta tradhtarë të kanë leon. Sot ata jenë bo me mija, që ata gjene kanë shu Hashim Thaçi që atje. Që ta gjene edhe ty kanë më të leon, në kohën më të keqe që kemi mujtë as pragën me kalu. Se mos u bazon këta gjenë, se këta gjenë janë tradhtarë, se kur e kalon nënën e vetë, motrën e kalon, ja kanë dhënu sept, a i bjerë qeni ty nuk të tradhton, a, në lirisët, ti më parë se kush qena jonë. Fëllë qena! Ju kërkoj falje, po pa më parasysh. Si kërkoj falje, kërkoj. Për me, jem gjendje, unë jem sikur në vit fronte që tash. Mos ma prek mundin dhe sakrificën e shokëve të mi, që i një mirë i një, i një mirë i një, më kanë me të shokëve në gjëks. Ku më gjetë Junikun thatë, ku me të kom dhe në atish, ku e kum pa Daut Haradinin të rej, Të ri në konë, krejt të ri mi po, me vllazën e me krejt familje, që aty kanë nejtë sikur burrë kanë qënu. E më shku pej Dautit, më ka onë buke, e më shku në Boqan, e më shku gjithë ka din, në Asuj, e më hinë, e kum një Radovanin. E që shë po une? Shkova, familjen të mënu 36 në zonën rëpë, ta më një pështova për shkive, kështë si pështun që që u këzun, erdhë në që keja shë nonën. U që keja shë nonën, më thonë që që si pështun më burë. Civilin i njerëz, pleshet, gra He, shka e ka dojë? Unë e ndi shem ka foli. Ju kom shpall luft njerëzve të këqij. Unë e bëjë thëmë. Ai që e do në dhem, një ka leja se në pytje jonë kështu tashti. Ata jenë 4 vjetë në Hagë. Të ke më të realizum. S'ka lidhe, u shike nuk janë të mbrojt ata. Ata e mbrojnë marrin e vetë, marri e konë me vjedh ata. Ata e në prorë që në kanë prej neve, në konë kënaria kombi. Po s'janë atje për që kanë. Multimilionera jonë. Po s'janë atje për që kanë. Wow, jaranë, o ti mësë më shërdha, pra e di unë që ke. U që ke ka përfundu e titull. Mës më pakona, në 2004, në me bo push Kosovës, ju kujtohet mirë. Unë jam konë të punu në atë kohë ma shumë të me zallë, të mjellë grënë, të ju falë të mijëve dëshmorëve, të punu. Më thërshin, familja njerëz të Agim Çekup të ke. Hade mus, hade se jep dy kollë shpia të shkive të bon, 2004, këtë bota këtu, këtë bota të të po. Mirë, as pak mundësi jashëm thashim me qëta komandon dhe që gjatë jep me rehabilitu njerëz sikur e, Mohamed Kukën. Mi a bo mjekin, mi a bo pagën edhe Musën, edhe Hasanin, mi thonë se s'ka pasëm. Rehabilitoj, mu duh mjekin, dy herë a tri kum dash me vra vetën, o burr. Se jemi pa knaqën, me juve jemi pa knaqën. Më të vra ty s'po muaj se e flliqi dorën, e du me vra vetën. Kjo është mundësia jeme. E vetmja mundësia jeme është më shojnë familja jeme. Nuk kemi shmendën. Po jam për me kallzu realitetin, mos ma prek. Dashurinë. Kanë pas mundësi me rehabilitu njerëz të vet. Po the kishte njerëz që ka dhënë një pikë ujë. Shka ka dhënë ujë baba jam, ai thia e tjeti tjeti. Ai e ka pas mundësinë e bjeshqeni nuk e në luftë aty.